Misionet britanike u vendosën në Shqipëri gjatë luftës dytë botërore. Fronti I bashkuar I aleatëve që luftonin kundër forcave naziste kishte hartuar një platformë të përbashkët rezistence. Zbuluesit britanik nën petkun e misionarëve këshillues u vendosën pranë shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nacional çlirimtare. Ndërkohë që bashkëpunonin edhe me nacionalistët, të përfaqësuar nga Bashkupi. Sipas britanikëve, në luftën kundër trupave të Gjerman janë zogistët ata që kanë zhvilluar luftimet përgjakshme me ta, si kurse forcat tjera nacionaliste, pas tyre rënditën forcat partizane. Tet Amerikan dhe një pilot I forcës aerore britanike u shpëtuan nga forcat zogiste, kapiteni marinës amerikane Taylor dhe Togeri Bulu, u ndimuan gjithashtu nga zogistët kur ata ishin bllokuar në kepin e Rodonit. Këtu duhet theksohet gjithashtu se për 11 pilot amerikan të parashytuar në mirëditë, ishte raportuar se u ishin dorëzuar gjermanëve nga Gjon Markagjoni. Shtabi dhe personeli misionit prej afro 200 personash ishin në mbrojtje në forcave zogiste prej 17 prillit deri më 27 tetor. Strehimi, ushqimi, rojat, udhërfyesit, përkthyesit ishin siguruar nga Bashkupi, së bashku me gjithë ndihmën tjetër të mundshme gjatë kësaj periudhe, si për shembull bërja e pazarit për blerjen e kafshëve të transportit, tagjis, dritit, naftës dhe gjetjes së korierve për të lidhur me Tiranën. Të gjitha masat ishin marrë për Lejtnant Hans dhe grupin e tij, të cilët të sigurt u shoqëruan për të partizanët në jug të vendit dhe për nën kolonelin Seymour dhe një grup amerikanësh të cilët u shoqëruan për në kufirin Jugoslav. Në veri të vendit, duke ju dorëzuar partizanëve, gjatë muajit fundit, misionit I mbaruan fondet dhe hyrin borxhe dhe kur forca 399 nuk pranoi dërgonte para tjera, u duk se nuk ishte më asnjë mënyrë për zgjidhjen e kësaj çështjeje. Për të shmangur një njollë të keqe në reputacionin britanik për mos pagim të borxheve të fshatarët shqiptar, Abaskupi na dhahua një shumë të konsiderueshme për zgjidhjen e borxhit, megjithse ai në atë kohë ishte I vetëdijshëm se për pak kohë ne pritej të largoheshim nga Shqipëria dhe se ai nuk do të udhëtonte me ne, e përpasoi kishte pak gjasa të merrte sërish paratë e tij. Misionit ju siguruan të gjitha lehtësitë për njohjen e terrenit dhe kryerjen e evakuimit, edhe pse largimi ynë kuptonte një goditje vdekjeprurëse për kauzën e Abaskupit. Duhet gjithashtu të theksohet se në një kohë kur nuk ishte mënyra tjera të pranueshme për evakuimin ton, Abaskupi I bëri përpjekje për gjetje në një varke për ne, ndërsa marrëdhëniet e misionarëve britanik me partizanët ishin dyshuese. Sipas tyre, partizanët, ky është një emër I përshtatshëm për të grupuar së bashku elementet me pikpamje radikale, të cilët përfshihen Lëvizje Nacional Çlirimtare dhe Shqiptare, apo zyrtarisht Partia Komuniste, pavarësisht humbjeve të saj nga shkëputja me Ballin. Lufta Nacional Çlirimtare pretendonte ende se ishte partia më me influencë në Shqipëri. Është e qartë se ajo është e lidhur ngushtë me komunistët, të cilët janë parti e vetme organizuar që kanë mbetur për krahasë e saj. Duket se po zhvillohet një situatë ngjashme në Jugosllavi, ku nisma komuniste është mbizotruese në Unionin e Krahut të Majt. Po, ndërsa Tito ka formuar kabinetin dhe komitetin politik, gjatë të cilit elementet liberal dhe personalitetet e shquara janë në krye, nuk ka dhëna se partizanët shqiptar kanë grumbulluar rreth vetes figurat rëndësishme në jetën politike shqiptare për t'i mbështetur. Po cili ishte e qëndrimi britanikëve dhe në çfarë rrethana u larguan nga vendi jonë? Pikërisht për këtë do flasim. Arkivat sekrete britanike tashmë I kanë deklasifikuar dokumentat që mbajnë brenda të vërtetat e atyre viteve të largëta dhe pikërisht Albania I ka publikuar ato. Po ju një kurështar dhe më digjoni me vëmendje. Zyrtarët shqiptarë mbajtën në qëndrim të parë shueshëm dhe irritues, pavarësisht nga vështirësit apo burokracitë e imponuara. Italianët mbetën bashkëpunues dhe të mirë disiplinuar. Në shumë raste ata ndihmuan Shqipërinë në ngarkimin dhe shkarkimin e anijeve dhe si rjedhoi shmangën vonesat në transportimin e mallrave. Shqipëria është një vend prodhues I naftës dhe italianët kishin bërë shumë për shfrytëzimin e kësaj pasurie natyrore. Rafinerit në Bari ishin ngritur me qëllimin e vetëm për të përpunuar naftën shqiptare. Pushet e naftës ruheshin mirë dhe një dyshim sado I vogël shqyrtohej me njëherë në rast se tentohej diskutohej kjo çështje. Si rjedhoi, ky raport duhet përfshinte një deklarë të shkurtër lidhur me qëndrimin e general kolonel Enver Hoxhës ndaj kompanisë ndaftë nxjerrëse gjatë periudhës së luftës në Shqipëri.
Italianët dëshironin dërgonin një përfaqësues në Shqipëri në fazat fillestare. Ky veprim u kundërshtua nga forcat ushtarake shqiptare, pasi konsiderohej se çdo çështje që kishte të bënte me shfrytëzimin e naftës në atë periudhë do të sillte pasoja katastrofike. Ky refuzim kushtoi ndalimin e ndihmave humanitare për Shqipërinë. Nëse kjo ishte hera e parë që general kolonel Hoxha e kishte marrë personalisht në konsiderat çështjen, apo nëse kjo ishte ndërprerja aktivitetit ushtarak në Shqipëri dhe bashkë me të fundit gjitha mundësive për furnizime me ndihma, kjo nuk do të bëhej asnjëherë ditur. Por general kolonel Hoxha i kërkoi atëherë përfaqësuesit të hynte dhe të inspektonte gjitha pajisjet dhe të jepte këshilla lidhur me prodhimin. Kapiteni Rudolf Petscher hyri në Shqipëri më 18 korrik 1945. Gjatë gjithë muajve raskapitës planifikimit dhe gjatë gjithë periudhës së shkurtër operacionale në Shqipëri, të gjithë aktorët u sollën në mënyrë ekzemplare. Shumë ishin destinuar të mos e vizitonin Shqipërinë, por të ruanin linjën e furnizimit në Itali. Por pavarësisht se ku ishte fronti i punës, ajo u krye me besnikëri. Abaskupi na siguroi gjitha mundësitë për të kontaktuar personelin e armikut, si trupat turkistane dhe italiane, që ne donim të shkatronim, dhe me të vërtet në ndimoj dhe i rigrupoj ata pasi kishin dezertuar njëherë. Gjithashtu duhet thënë se në shumë raste, Abaskupi Orvat të shkatron dhe vetë trupat turkistane, edhe pse në asnjë rast nuk pati ndonjë sukses të madh. Në kohën e mbritjes së misionit në Shqipëri, ishte i numri i madh trupash turkestane, kaukaziane dhe forca tjera jo gjermane. Ishte gjithmonë pjesë integrale e planit tonë të shkatronim një pjesë të këtyre trupave, në mënyrë që të krijonim një forcë goditëse nën komandën direkte të misionit, që do të na jepte mundësinë që në përputhje me parimet e vendosura nga generali Uingate, të ushtronim një ndikim të madh mbi natyrën e këtyre lloj operacioneve, për cilat mund të përfshinim udhëheqësit nacionalist. Me këtë qëllim, në mendje ne tentuam të vendosëm kontakte me trupat gjermane, por me përjashtim të një takimi, vetëm në muaj i ngushtë arritëm disa suksese në këtë drejtim. Në gusht arritëm të vendosim kontakte me njësit turkestane në zonën e Kepit Trodonit dhe Durrësit, përmes dy hoxhallarëve që flisnin turqisht. Më 5 shtatorë, njëri prej hoxhallarëve raportoi se ja kishte dalë të organizonte një dezertim të shkallës së lartë nga njëri prej këtyre reparteve. Hoxhallarët ja kishin dalë të siguronin mjaft turkestan për t'i përdorur si agent, që i bindëm të riktheheshin bazat e tyre dhe përmes letrave apo kontakteve personale të bindnim edhe pjesën tjetër. Si rezultat i këtyre përpjekjeve, dy kompani të trupave turkistane vran komandantët e tyre gjerman dhe dezertuan. Të paktën 80 prej tyre u rigrupuan në komandën tonë, dërsa pjesa tjetër u zhduk, ose ndoshta përfundimisht u bashkua forcave partizane. Faleminderit.